në për nivele komunale ankohen se nuk kanë buxhet dhe zakonisht deri para një viti ato dome janë përcjell te Ministria e Bujqësisë, e cila çdo herë ndon ka një buxhet ad hoc, një shumë të mjetëve për t'i kompenzuar, duke e planifikuar me i kompenzuar vetëm 25%. Dhe ajo nuk e zgjedh problemin. Nëse një grur ose një kulturë bujqësore është dëmtuar 100%, shpoku duhet 80% të domit të krijuar me ja kompenzuar bujqët për me mujt ajë një farforme me vazhduar pradhimtarinë e vetë, kontinuitetin e pradhimtarisë. Por ndryshe me 25% nuk e bojmë zgjidhjen dhe bujku me kapacitet të veta, pjesa dërmuese bujqve nuk kanë mjetë financiare që me bojnë e rikuperim të tilë dhe në këtë mënyrë dështojnë, po hjekundorën jashtë nga prezentaria bujqësore.